A, tezah, e kum gjetë një nuse. Po inshallah merre bre tezak. Dashnia ma e ronë se shati është tezak. Vllavi, çarapat e leshta dhe dashnia të kallin tezak. O, tezak ka, po çka i kum del ftyra sajna dhe shoferi po m'doket që o goni. Po rrogën a po ta jep o tezak ky a jo a? Po, ka thonë, është e ndreq një shpinë, ka thonë, si ta ndreqin, ka thonë, më ma dhonë edhe rrogën. Ngo be tezak se Pse nuk pe qet edhe një rrogë ti be tezak tu m'i marrë naj sen bre këtij? Qysh me qitë? Ndoshta? Po unë kur punojsha tezak i nxërsha dy rroga para vakti o tezak. Qysh tezak? Po ja merrsha senet o tezak kum punu te ai Ilmija me shaurra, a pe di? Po? Ja vjedhsha për ditë cirkulorin, maqinën, ja kum pas marrë një shaurr dore. Ja tezak unë ashtu s'kam qef unë veç në bardhën punoj. Qysh? Unë veç në bardhën qef. Jo me të bardhë e lash tezak se kështu hi n'burg për pak. Jo.